Bre. Aoleu, bă. Po. Așa, mă? Băi, ok. Ernest. Dar nu te gândi așa pasă de nini marcă. Nu l-a pasă, dar cum e metru. O să fac mișit Brazilii, dar deci ca mi-a luat neșit în Kosovo. Și ato njeri kur menon në fuqi, ose Newton meter, menon për nai... Ishko menja me far kamioni, ja, trena, trena, lokomotiva. Asine si bon kere pe Amerikës, a diska. E, po, njerëzve si shko menja që, për shumëll, njerëz tjerë që meren me kere, ja. E kanë bo veturën me maqin. Ndërtojnë edhe mundojnë macinat vaporav në kjere, para kjere. Edhe njërzja e kanë atë loks me igra kjere. Para mendej. Ta shkera me shku me nije. Ernest, a do me ta bo verë, me pun. Okej, okay. Jemi para CL 65 AMG Mercedes. Që është ke qyre nopullu, pashtë zotë. FFF. Qa ke diqa interesantë të dyrstë që ke të nëzorë dhe qka edhe? Ky është ndërtum në platformën e S-klasës, pra të S-selit me 6 dyr, i cili është veç i shkurtum edhe i marum CL. Për ndryshe, ky ndërtuot prej 1996 deri me tani. Këta e kanë ndërtu për ndryshe këtë kategori edhe e kanë vazhdu deri tash. Qa është interesant për to, është që është ma i ronë se e sili, edhe pse i ka dy dyrë ma pak, edhe është ma i shkurt. Hajë të tragoj qëtë arsye është ma i... A të vje dhone qëto? Qëto ma i ronë është për qëtë arsye, po. Se qëtu nuk e ka këtë stubin mbajc, edhe për me... Mercedesi mas jo është i njoftu si në kjeret ma të sigur të në bot, për me majt trendin e kjeret ma të sigur të në bot, ka investu shumë në sigurin e veturës, për me përforcu knej që me konë njëjt i fort si të kish pas këtë stupin këtu. Këto e ka për elegancë edhe për glamour. E, a dhe të ashtu për nua, papa? Ue, asë mi shkruj ka kur gjo? Që ashtu duhet? Dzirë. Për ndryshe, kjo vetur vjen diku me 639 kuaj fuqi. Edhe sa Newton meter? 800 Newton meter. Shumë, 800. Për ndryshe, 800 Newton meter i ka të redukume me kompjuter, për arsye që ma shumë se ato nuk mundet me qëndru as rota, as kurgjajis. Në rras se habitësh, mja hek elektronikën këtine. Habitësh për një me mani. Se habitësh, mundësh mja kal gumat për një me. Mja kal me met pa guma në 200 metrat e arshme. Qa kisha pas që fajnirit që na e ka dhonë me e gjiru kjerën me mlorë mja kal gumat që tash. Jo, po, manina, jo, pësë, jo, a i fenëve që ato ke manina mi ble gumat tjera. Ja, i ble, naj, se kom dërë tëne. Okej, okay, unë e kisha pas qef me hy pak mrena, edhe me e pa dhe brenda dizajnin që ka shumë mirë, edhe me e pa vozitjen e letë që ka shumë edhe agresive të mru kjo vetë. S'po nisna? A nisna pak? Autospektator, këtë kjo aplauz i shkon e Mercedesit CL 65 AMG. Jo, po 63. 63? Po 63. 65 ka qenë.
Mendon? E pse nime është puna e Mercedesit i shkruun ose i thuhet 65, në fakt ai ka diçka më pak pe kubekëve në sezon. Se është në trend këto vetura të janë të zvogëluar motorat për me shpenzuar më kap, më pak, me kon më eficient se ne. Po çesin turbo, i zvogëlojnë motorat, po masi ai është kult, 63 është kult, o mirë, 63, nuk ka çesin dash 5.5. Po e lojnë 63, ndërsa kerri si kerr është 63, po. A i bjen kjo me rejt pak njerës që i blen veturat apo jo? Jo, kjo është mjallon në emnin modelit, si mjallon në emnin që ti në Alfa Hasan, ta është i ndasë bëne 1.8, 1.8, qysh dush, s'ka për me. Shume, do shume e ditë dhe s'ta. Ernest? Okej, Harum, mi të regu spektatorve që ndodhë në rrasë se ja hekim cel 63-in elektronikës. Do dhe mja... Mu habit me prekat, lupën. Me prekat farë, një farë trek, aty që ndodhë? Që ndodhë? A më se bërë në shpe? Ja, ja, së bërë. Jo në shpe, në rrugë, se në shpe s'ke gjyshe bërë në salon.